Mirëmëngjes. Jemi në sallë Vistra në fushë Kosovë, ku shpija jonë sot për ju për përgatitje salmon me taklatin shtëpije. Do duke që në nëvejitin për këtë recet janë salmon, taklatin shtëpije, perimet i kena kongolesh do latini, melmesat i kena kryp, biber dhe veget, përgjime do abej me vaj u lirë. Do vazhdoj me procedurën e punës, Vok i mujnë për zirën e takladelet shpis, pasi që takladelet ne i vojnë vetë, ka dhe i përgojnë vetë. E sot nga vlohet ujtë a ne vazhdojmë në procedurat e bërës gotit. Të janë domatinit, jenë duke i bërë kocka, dhe jelëm në ta glati lë shpis, për shkak se do më rrë dhe në gjyrë, po do më rrë dhe shije shpis të unë. Zakonisht, mujna me përdojë dhe përrime tjera, po ne dhe klienta të tonë i përdojën vetëm këtë dy loje. Tash, ujtë dhe që është duke në vluar. I lo në dyko një 5-6 minuta. Para përsisht, zakonisht duhet përzirë, të mos nxirët. I falet të temperaturës duhet me pas shumë nga dole, e bojnë pak me vaj u liri, të të nxirët salmoni. I bojnë pak të kryt. Për në hudën e salmonit. Për në domatimin. Për në gëllëshkën. Po dhe me në mesa që të zbukëtën këtë. Eli pjesën, vaj u liri. Dhe i sëta shtë të dëvon, një me të gladella veç për duhet që e lëzit. Kjera që të gërë dikon 7 dhe 20 minuta. Kështë që janë një prevenin në salë vizrë. Ta gradela dhe që janë bërë, dhe hishim nga ujë. Pas që ta gradela më ndryshe, pas që që nga bojnë a vetë, dhe të bragaditës, dhe ta gradela shpje. Të ajde ja ullëm edhe pak vaj udre, edhe dhe jepim edhe sërë të kërqë. Shtyrëm salmoni që ekim. Ashtë sërë të kërqë. Zakonisht punohet me temperaturë ma të vogër. Në mos marë një ndë një tjerëne. Punëm të gladillën. Dhe e lomë dhe e satë shtjerët. Nështë se ke provu asë njerë, hajde provajë. Oshë. Krejt naturale, krejt bio, krejt shpijës, gjithë shka që ka bëhet, bëhet nga dora jonë, shpindon. E jeni, më shpritni.
bojmë për një dekorim shumë bukur, po, sa për. Kjo dhe po boha kremuzë, që atë njështë në leve në duhet. E lomë më dhe pak, dhe sa të shqerët komplet, edhe të me procedurën në servilit. Në duhet një domatini për dekorim. Pasi gjithë shka, veç ka njësë më orë vera dhe kjena për ime të bukra. Një pjesë e dekorimit. Tagliatella veç në orë bo. Do të jetë një shtjera të rolë. Është kjo. E jetë alveç dhe gënë sërëvimin në soj. Ja vërë shtu po tjetë tagliatelli. Po mënyra sërëvimit si të dëni. Po, ja në ashtu e të vojtë. Salmoni dhe që është bërë. Shkojme, dhe i një. Të do shërmit, kje është receta jo në për uve sëtë? Shpresoj të dëgjoni dhe ta shijoni tek Lem Sallë Bistro, ju mirë presim. Hyrat tona janë të ofruara. Faleminderit.